mandato. Está a calhar muito, não é que hoje se estou a vestir? Eu, Aloy. Não é problema. Problema? É problema. Só que vou dizer isso que eu logo. De para me morrer. Ce peasmă de vită. De desea mă te ori primi mă. Se ca gjat. Ce da është istoria de refa ke mor? Po istoria është... Unë e ku marrë për një shokit atje, Gjerman është. Edhe kom shok kështu dhja në Kosovë me ta. Edhe ju kom partek me ta. Edhe se më ma vanë nëse... Edhe 15 vitë kom për ideja sa e marrë të dhja. Po që po bëhet fjallë, që në bazë zonit e të regon një fuqit madhe. Kjo është rrugës... Transem, Pontiac Transem i thujnë, 6.6 motorin, big block motor ka, të mon edhe minion që në ka krejt ekstra është i bom. Sa është i rallë, sa është në rrugë e Evropës? Unë për vetë jam që 28 vjetë në Gjermani, halo nuk këm po, në rrugë kështu. Është i rallë, për vetë jam që 5 vite, edhe më që 5 vite kom qitë 2 herë krejtë, në rrugë. Ka e bënd veçanë, se t'ka tërhes t'y ka të shumë? E po është kjera me kanë, të mund për që të dha, edhe është një sens shka nuk këshet për ditë shumë. Ferrari, Lamborghini ishe për ditë, tonë nuk ishe, veç për që të dha. Kur delë rrugëve, qysh është me to? Po, adrenalin është me to. Oshtë këshyë gjithë pushin me to, është një sens e shëshet të mund për ditë, gjinja si të shojnë me ta, ose të tojnë një turkozozi, për tojnë, jepi, bërë një trikta. Drifta. Po, drifta, që bjëthojnë, unë e ka si sandë nuk pojmë. Kom qef... Një dile, e? Një dile me dalë, nëse një herë në mujtë, mi qitë, ma shumë, nuk kom qef me dalë me ta. Po e është me herë për herë po. Dhe muzitë dhe muzitë, jo. Po mas me, sa problem me muzitë? Po mas është problem me muzitë? Ja, unë si trik e kire të uja, dyrëse. A vërën e ku muzitë që fërë? Kom respekt për ato, edhe menej që është një sen i shajt për një person të atumë. Sido mos kire të vjetë, ose kire të reja, që që të atim mund është me pas ose me muzitë. Mrena ka ndryshu diqka? Po vesh... Edhe pse prunë në Kosovë? Ja ku punë vesh për me... Me mrejsh për mrena. Me bo rëp. Me ka mesh... Biftari pe Mitrovicës. Gjim do e knashen shumë me ta. A ke ndryshu në e sen? A ke ja, qëshukon në original? Vesh du mund që kjo... Du mund që kjo... Ku që zekë më po shqef. Vesh për se ta ku më po shme bo. Tjetë e sen nuk ka ndryshim ta. Asë në instrumentatë? Ja, sanë të këpeti kohë gjenë, valonë në këtë veshtë. A është në bëzitje komfort kështu? A është e vrenë? Kur janë isë që aja me të kapë që aja? Adrenalina? Adrenalina fillë, si të veshtë të kapë adrenalinë bëta? Adrenalinë si të veshtë të kapë adrenalinë bëta? E këtë të gasë? Të cilë si e rritë? Ha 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 ha!